3 vjet më parë, qytetarët edhe në këtë stadium, në këtë fush, për të luajtur një ndeshje futbolli. E kujtojnë gjithë atë sfidë të 14 vjetorit. Realisht, është një gjë që nuk do të shuohet nga memoria e gjithë tifozëve dhe gjithë shqiptarëve. Për atë që ndodhet, për ato ngjarje që ndodhet në këtë fush. Nuk luhet futboll, sepse u shndruan me vërtet në një arenë lufte sfida në këtë stadium. Sot jemi përsëri këtu për të luajtur një ndeshje futbolli. Më saktë kemi ardhur që të luajmë edhe një herë. Të provojmë të luajmë një ndeshje futbolli, se në fund fare kjo është një lojë, është një sport. Por do të ta kujtonim atë mbrëmje me një nga protagonistët. Nuk ishte një lojtar që luajte në fush, por ishte protagonist shumë i asaj mbrëmje, dhe është kapiteni i Koçarëve Borgesi. Borges realisht është emocion i veçantë për ty që je te ky stadiumi sot. Nuk ti ikën dot nga memoria e mbrëmjes. Sigurisht është emocion i veçantë, duke ardhur rrugës për në stadium. Kur është fja afrohe statum, cilëri që në finë kujtime, ti me jëtë mira, por kjo është pjesë e histori, se nuk është panë në tëtë. Gjesë, qëfar kujtonë atë më mund, ma thosh pak, paka shumë momenti që vjen nga stoli, ka arru këtu? Moment shumë e pasimus, sepse kur shef që fushin e futbolit e zaptojnë të fosë, dhe për ato të fosë vinë me shokë të të miqë të ujë, sigurë që ndjenja brënda vetës, të jep atë ndjesi që duhet shkosh në fushë dhe që është tek shokë. Kështu ndodhi, ndoshta ishte e papritur, sepse nuk e imagjinojnë çka do të ndodhte tepër masa, por ja që ndodhi dhe shpresoj që mos jo unë pas një mos të jemi të provojë të tjera gjëra. Sa kujton, mund të thuash pak atë ardhje këtu që dorën përpara, bëva se gjetë vetëm edhe boksier. Në më thëdhe e tje, që një dhe tjive kur nuk e marë, nuk e më zënë me grushta, por aji momenti për qalë, dhe kam thënë që unisa për tek... Këtu është vëndi, paka shumë këtu është? Për tek Loriku, sepse Loriku në kishin... e kishin saptua dhe një tifoz nuk ishte nga dora dhe e kafshonte. Unisa tek Loriku, por gjatë rrugës pa shokun ti në dhomës dhe miku ti Berishe që po u... po u konfrontohet dhe me dy tre lojtarë tjetër. Në atë moment jam këthyre të Berishën, duke ditë që Berishën ka imitësit veçanë. Pas taj, sigurisht e programuar, bas Berishës kam shkuar aty ku isha niste për të përdimuar Lorikën, sepse në gjendin pozicion dhe situatë të shtetë. Të këthemi me sfidëm që do të përsërinit të stadion. E ke pak atë ndjenjë e frikës se mund të përsërinit të diçka? Sigurisht që stadiumi të sjellë ndjesi negative, sepse kemi përjetuar situata shumë të vështira, por nuk mendoj që do të ndodhë diçka e tillë nesër, sepse ne kemi marrë kompeten dhe si qëhet më edhe fare kur vim dhe për të luajtur futboll, duhet të kompeten shumë të rëndësishëm. Sigurisht që nuk do të përsëritet ato situata, sepse nuk ishim bën asnjë. Ata që kanë parë dhe pasurisë kanë marrë shumë të futboll dhe të përshëndetur. Mund të këtë është momentin kërë ke parë për atë flamurin, dhe momentin që më shfaqë atje, që përjetove? Në atë moment kërë ke parë flamurin në atë pozicion, kërë kemi stojnë, nuk e kemi kuptua së qëfar ishte, por me duke parë dhe iritimin e njerëzve dhe duke flamurin të ku afruar duke parë dhe simbolet, dhe kuptuam që se për qëfar bëndë e fjallë. Situatë më të vështirë, moment më të vështirë për parë pikërish këtu. Kë moment e kemi qenë të gëhyrë në fushët në zonët e qveshës. Në qenë pak i shkullu nga kjesa në parë. Êshtë aji momenti kur gjithë vrapojnë tek tuneli dhe grupi parë u godit nga dhe nga tifozët? U godit dhe aty realisht ka menduar që gjithë dhe gjithë dhe një përfëndojë, se ku pash tifozët që përhyrë në pësumonë në shokët. Qëfar menduar, Gjesh? Aty që mund edhe të rrezikoj jetën? Aty ka qenë momenti më i vështirë. Thash jo gjatë asaj periudhe që u përfshin zënë, po aty ka qenë momenti më i vështirë, sepse aty realisht ka menduar që çdo gjë mbaroi dhe mora si komplet, ku pash që tifozët e ndalonin fest. Po është që zoi policia i zbrapsë dhe hynë në rrugën e qeshës. Se ky është ai momenti që më the që tani edhe mund të qeshim me këtë apo mund të jemi pak humor, po pse në ndonë që do t'vi ndekë të njëzë për një ndeshë të bëllë? Pse duhet të këtë kaqë projekte?
Më bërim të shpjegosh, i gjenë një motiv? Nuk për më dalë të kuptoj, sepse në përve që të qarë që në qenë në bashkë, në nëse në të qësë në të qërë në të stilarë, në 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 fërë që për të ashtuar të fërë të pa, për të ashtuar në në qërë që në të qërë të qërë në të qërë në të qërë, që të qërë në të qërë, për të fërë të qërë, nuk e në të rritë të qërë. Sose tjetë e tjetë e shpune dhe nuk përse që do të kejtë situatë të tjë. Jo vetëm në njëse të të këllu të. Moment i fundi ku ka këni ngritë këtu të këtë pjesa e të njerit, ishte kë kishtë dhe i ku, paka shumë i hapër dhe i ku, ishte moment i kur dhe dube këtë të njeri këshu si dera e jetës, dera e shpretës. Dera e shpretë, dera e shpretë, nuk është në matë, për në të në matë në të të vodë. Paka shumë si muzë të gjithë bërë në të. Për atje është lukës me të që e nëjëtë që e nëjëtë që e të rëtë në kratë, ta është shqyrë zohë që ka përfunduar. Kur bëjtë këtu? Të këtë ka qenë diri këtu, kur kemi hyrë në tunel, tham që shvetohet. Këtë shumë nga shokët të rëzuar në tunel, u penguan, disa, bushi u pengua, curin duke të në mos ka bërë. Kur hem stadium shpar fillon duke qeshur bashkë, tham këtu u pengu bushi, por në atë moment situatë ishte shumë dramatike dhe shumë e vështirë dhe emocionet të papar. Këtu, shumë unë është dhe sot kjo, Gjeti, të t'jap një lajmë që t'a marrë që më me pak stres të gjë, gjithë kjo pjesë këtu nuk do t'ket tifoz. Atë dit, atë nat, këtu ishin vëndi parë që ishte mbushur me njerëz, kjo tribun këtu do jetë bosh. Përse si do t'ket situatat të tila njës, por ndoshtë ka dhe për asyre sigurje, organizatorat kanë mendua që këtë pjesë tjetë bosh, dhe për mendimin të kanë bepruar drejtë. Okej, mund të shkëtë të tunelës të rrishti pashtë të një gjesit. Falendet, mund të shkëtë me gjithësi. Shpresojmë që realisht t'ikim në pache dhe t'am dodin në pache kësë vitë. Ashtë thjesht futbol dhe është thjesht një loj. Pa mërësi se kur fiton, fitoftë mi mjeri, por në fund do t'jetë thjesht një loj që t'na misoj, jo t'na ndajë.